Hejo, male këngën mos e ndania. Hej, rini e jetë se krejt ty t'i falima. Se nga këta gure ky dhe, kërit jem bashkë si rufe, uragan që për flamur nuk ndalën kur. Kur fjalla shqipe u bëfaj, në gjdo hap u ngritën bitë saj, atë pranver bashkë me lule dhe pishtar. Për këngën më zërësisht, është demonstrata të njëtës mujnë në rrjetet sociale në YouTube, me kërku është një këngë shumë e bukur. Deshtat ndërlidhëm të pjesa e dytë të tekstit, ku e mora dhe pak futat në atë jetën personale, pak si ka fillu burgosja. Hej për një malësor po kënohet kënga, hej alila që thanë ranë e pranga, në rësir pa fund u dënua, nuk u thyë, nuk u shua. Ky burr që su përkull në thik as në mur. Një popull në kam me ngriti, një dashuri shumë vite e priti, për këtë djalë në zemrën e saj koha u ndal. Domethënë këtu ishte fjala për shoqen, cilën atë kohë ishin vetëm të dashuruar, nuk ishin të fejuar e smartuar, domethënë dhe ajo e priti 15 vite, mori dënimin atë kohë 15 vite, dhe ajo i dha besën të pres që meriton të thjesht dy varg, një varg apo dy tjetë për atë zolë të ndëruar, sepse nëse një tekstit patriotik që i këndohet, nëse e fut edhe një element të dashurisë, aty bëhet edhe më e ndihshme, aty populli mund të më ndëgju edhe pjesën, domethënë e krenarisë, po edhe dashuria e bën madhështore në këngë.